Ce-ți faci mii? Le-a funit, da. Urnă mai. Hagi, apas că... Bă, hagi krasnici. Ha, ne bërë, se ishte kini vini, thun. Edhe e nakin a bops, edhe Elviri ka të une. A, i një më rakton se kam shumë zarmi, o, milet, o, i bi. O, që tash ka me t'hip zarmia, vesht kanë me t'kuq. Ju lut nga ki ka pak, mëse në rakton. Që pa pishet që të t'mijet, janë veç lajë ka që të. Vesht që të. Nga dalë ka dalë. Vesht lajë. Ashtu kështu, koka i e unit të na mujt. Kështu që shka dhe kovë të koka të ndëllë me kuma në u të shka. Më gjelizani e që pjo muj. Jo e malsore në ati ta këna dhonë dorën, hlapa në mujt. Me kete kam luftën. Ja, ja, me jo muj me na, po hajtë, se si me të dash bashkë. Amo problem. Si me të dash bashkë qasha, vëte. Probleme se i të dash të daj. Hej, kur dëni me na mujt, kohëzane. Da jo. Pak, kuptoma me daj, kuptoma pak. Po, po. Se be gërgi pihin detit në kam. Se dhe gërgi kështë, pëse dhe të jemë... Po i dojës me isharet ka Albonit, të ndzaj Albonit. Muave gërgi se jena shumë të furë, të gjikam. Valla pushi, për që gjemë. Kadal. Gjithë që është e parë në teren. A në kë e rriti zonin, o, pa të hamarë që ta se lantë, që... Që edhe njerë në kom se s'ka challenge, lip boxa. Ku janë boxët? Sa vetë i kibe Albon? 352. Herë të re? 1050 pik, kejt ka pak pik. Kejt ka pak 1050 pik. Ja blunde, falem zi. Dhe kejt ka pak. Lumë të ëmbel. Ju rujt zot i krejtve, kejt ka pak. Thuni që po vi, thuni që po vi, hajde. 200. Ora mes. Elvir, 30 sekundat funit, bruda. Ali sa del bari. Sesh mos e djeg një boksin me Lugli, amoni. A ka mundësi dikush në fund me botë pa mundurën të mundshme? A ka mundësi dikush me botë që me ndurira në planetin tokë? Më të rrisë të fanë në shumë. Unë nuk e di që shka me vletë zonë që ki Alboni në ndërë ka mi dalë gorgim ka mujtë, hej, nipi, nipi dajen. Para me në emrin e paska më të uri, edhe më të rrisë të kaka, edhe... E paskane Ramizi, Ramizi me më tërë të kotit. I dërshëtuar dhe i dërshëtuar. I dërshëtuar dhe i dërshëtuar. Boksin Elvir, bravo Elvir, shkoni të boksin se tash. Te boksi shkoni, ketë në boks. I dërshëtuar edhe i dërshëtuar Elvirit allo. Kur nuk ja kap? Shka u bon ve ke mua betë kështon. Këta ja kap? Shka u bon ke mua betë kështon. Cet. Me boksa pune a ringe kam qelë këto në shkoj. Ringe kena qelë që që jemë. Ja, be me boksa. As, falemenderit, gëdë. Prej, me bo me ardhe në aeroplan i bidu varit me krije. Po sfiton as me aeroplan, as mi pikja në. Ej, bo flip. Alla, Alban, bëllë i nauti, pësha me ba. Alla, pësha zotin, jam të klasë në likur. Kesh, gërë kesh se t'ka arë dita. Alban, pash veç një lafe dhe une po dalë se janë të mprit disa qështje i kam, veç një lafe. Oh, ma i modhin vend aman aman, sa të dushje pi gaze. E, po ju përshëndër të dhonë e temi. Doj, Alban, Gërgi. Jo përshëndes e lëhune se jam e lëhune, në pajtona. Valsor! Kësë më dollë të zemra pe i veni. Mi posë Albonit dy borka, një në i kishë pëllavës. Si normal. Gërgërës. Jo kodh. Përshëndetje. Marsore. Përshëndetje, si e? Mirë të. Mirë falderit. Nga të kemi?
Ai, malsore, pa ku jo i du. Ku je? Malsore me sedër, jo do ku do. Mila bere ati që shavë, ba. Po, ty, po, mila bere ati. Ku ku janë nëse të rrëk. Balë është milionër, po qaj një.